Mediat nacionaliste serbe kanë publikuar sot tituj të fortë që theksojnë se vitin e ardhshëm SBA i ka vënë kufirin e fundit Aleksandar Vučićit që të njohë Kosovën. Ndërkaq vetë presidenti i Serbisë ka deklaruar nga Beogradi pas largimit të barikadave në Jarinje Brnjak se po luftojmë me shpirt ndërdhëm, Kosovën e njohin 90% e shteteve. Kfori nuk na pëlqen se na ka bombarduar, por më mirë NATO se njësitë speciale të policisë së Kosovës. Ndërkaq tabloidi Novosti ka publikuar lajmin e fortë mbi titullin Biden mbyll Kosovën në 2022-shin, duke ju referuar burimeve diplomatike, gazeta serbe thekson se angazhimi i diplomatit amerikan Gabriel Escobar, i cili luajti një rol kyç në arritjen e një marrëveshje për qetësimin e krizës në Kosovën Veriore të njëjtën, është një konfirmim tjetër i vendosmërisë së Washingtonit. Novosti thekson se kjo është arsyeja pse Shtetet e Bashkuara tashmë kanë dërguar paralajmërime serioze drejtuesve shqiptar në Kosovë, që të mos ndërmarrin veprime që do të rrezikonin sigurinë. Sipas gazetës serbe, Prishtinës i është bërë qartë se edhe pse moratoriumi një vjeçar i parashikuar nga marrëveshja e Washingtonit mbi lobimin për njohje të reja, pra tërheqje të njohjes së Kosovës, ka skaduar, ai ende duhet të mbetet në fuqi. Kjo u konfirmua nga vetë Escobar, i cili nga Brukseli pasi arriti një marrëveshje për targa serbe, tha se ishte e rëndësishme të respektoheshin angazhimet e marra në Shtëpinë e Bardhë shtatorin e kaluar. I jepni dialogut një hapësirë për ta adresuar më gjatë çështjet. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike dhe i dërguari i ri i Departamentit të Shtetit për Ballkanin, gjithashtu konfirmoi afatet në të cilat mbështetet Washingtoni në zgjidhjen e çështjes së Kosovës, për të cilat spekulohet në qarqet diplomatike. Ne do të punojmë nga të dyja palët, do të koordinojmë ngushtë, jo vetëm me të dërguarin special të BE-s për dialog, por edhe me partnerët tanë të Quintit. Vlerësimet e mia janë se do të ketë përparim të madh në vitin e ardhshëm, tha Escobar, i cili kishte deklaruar më herët se plani i SBA-ve ishte zgjidhja e çështjes së Kosovës gjatë mandatit të parë të Biden. Predrag Rajić nga Qendra për Stabilitet Social thekson për Novosti se amerikanët nuk duan të marrin pjesë zyrtarisht në negociatat e udhëhequra nga BE, por se ata janë gjithmonë aty kur një situatë duhet ndryshuar. Edhe këtë herë ata reaguan duke ushtruar presion mbi Prishtinën pasi synon të llastojë Beogradin për të njohur Kosovën. Ndërkaq presidenti serb Aleksandar Vučić ka theksuar se amerikanët ja kanë bombarduar kokën që ata e duan të mbyllur çështjen e Kosovës. Sot ka reaguar edhe kisha ruse e cila ka sulmuar shqiptarët duke konsideruar si armiq të ortodoksëve. Deklaratën e bën të ditur Sputnik duke cituar kreun e Departamentit për Marrëdhëniet me Jashtë të Kishës Ruse, Mitropolitin Hilarion i Volokolamsk. Në Kosovë janë faltoret kryesore të Kishës Serbe manastire madhështore me afreske unike. Ne jemi shumë të shqetësuar për fatin e manastireve dhe afreskeve, por ne jemi më të shqetësuar për fatin e popullsisë serbe në Kosovë. Shpresojmë se do të gjendet një zgjidhje politike që nuk do të jetë e njëanshme, por do të kënaqë të dyja palët, tha Metropoliti për televizionin Russia 24. Sipas metropolitit, Kisha Ortodokse Ruse ka mbështetur vazhdimisht Kishën Ortodokse Serbe dhe interesat e saj në të gjithë territorin e saj kanonik historik, përfshirë Kosovën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.